Radio Dukagjini, zoni që ndjek. Dhe u rikthyet me mu Vesa Jusufin dhe jo vetëm. A thukën e kam në anën ta me të majt. Mozik! E ndreta, pi bën shumë lorë ata ti bëjë në vetë. Përshëndetje, faleminderit shumë që këtë anë në ardhë. Është një kënaqësi shumë e madhe që të kam ty sot këtu në studio. Faleminderit shumë. Qësh je sot? A ka diçka të re sot dhe ajo? Diçka të re jo, 28 vjet i kum bo sot. Në i sen tjetër tre kusho. Kjo ardhë me mu këto. E po, dhe kjo është e re. Kjo është shumë e re. Edhe kjo është e re. Pa hubë shumë kohat, filloj me pytjen e parë. Filloj na pak. Ajde. Muzik, i ki 10 vite në skenë. Të regam për muzikon para 10 viteve edhe sot. 10 vite. Actually, i kom 11 në social boy. Hajtë, ma se ki ditin një falma një vetë. Ok. Para 10 viteve, jëm kon një djallë, së është që ku ndru shumë. Ka ndru standardet, ka ndru karjera, ka ndru jeta. Po, jëm kon një djallë, ta quaj me shumë, më të shkojnë absurde, po jëm kon një djallë i varfën. Po me andër të madhe shumë. Edhe, po jëm kon një fmi, jo lasdram, po... Një djallë që e ka dosh shumë muzikën, një djallë që e ka dosh punën shumë. Edhe më kanë me që ato t'i pare. Halo, vazhdoj me dosh një soj. Muzikën e bëjt që do të ditë sigur mja pas njës dje. Okej, okej. E cëla është dëshira e muzikut për Gramozin? Dëshira e muzikut për Gramozin? Po të fka me orë ma shpeshtu. Pytjet e mira. Dëshira e muzikut për Gramozin është... Mës me përzi asnjëherë muzikun me Gramozin. Okej. Ma merr mendja që komplet tjetër është muziku e komplet tjetër është Gramozi. Edhe a po gjeni pikë përbashkët mes çka është pika e përbashkët mes muzikut të Gramozit? Pika e përbashkët mes muzikut të Gramozit është sinqeriteti, besnikëria. Edhe disa ne profesore. Ja. Okej. Loyalty. A dhimat për diçka muziku i para 19 viteve? A më dhimët? Oh, se di, besoj që zdo njeri i dhimët vetja ka njerë, se na i na njerës, edhe sprovohemi me... Zbesoj që ka njeri në tokë që su shgënyu e su thy na i herës, kështu që actually më dhimët vetja nështë a vetë pëse kom besu shumë, edhe nështë a vazhdoj prap me besu shumë. E tani kur të bohën këto shumë, vjen një kohë dhe lëndo shumë. E që shme po që atë shumë në pak? Kalëzëm edhe mu se... Se di, jënë do tipa që su ne bojnë atë shumë impak. Sa do që mënohen, po së mujnë një dollë, se di. Po më rëndë si vazhdo që shje, se na jenë atë knoqëm shumë. Fajnë dhe shumë. Set. Atere, a ka qene vështin me te i kalu vetën pas një suksesit shumë të matë që e ki sët, edhe që njerës vazhdimisht presin që dhe ditë ma shumë prej teje. A thunë do njëherë, e qka me bota shune? Suksesi është një rrugë shumë e gjatë, edhe njeri gjallë nuk ngopët me sukses asnjëherë. Bon. Edhe nësh një pjatë që s'mun është mi harxhu atë fora teorizit asnjëherë suksesit. Po e mira e suksesit është me ditë ku po donë me shku dhe qa po donë me bo. Edhe mës me dollë pi vetës asnjëherë, me një këndrën tonë, qëllimin tonë, vizionin tonë, me post kjartë. Qa kësha botash? Kësha vazhdu, tutje... Actually, o shumë pytje e mirë, se me të vërtet... Arri ka njerë mi thonë vetës që okej, okay, qa me botash? Në qatë orës që e përmande, a ka dole aty këtu naj guri? Naj ka qeka naj... Po, gjatë saj periude... Gur... Që ka ndasht pak se... E din qysh, unë jom pi aty në djemve që... Edhe unë jom ka një djali ri që i kom post 18, 19, kështu që... I ki edhe 30 sot që kanë fillu muzikës edhe se cilët kanë asi gur, asi thera, gropa. Po veç të bojnë matë fort. Po, dojnë edhe qështë. Mukon si unë, mukon tip jem, të bojnë matë fort, vazhdo në tutje edhe i harën ato sene. Okej. Okay. Hajde, tash pak, po të pësë për një këngë. Okej. Okay. Për cilën këngë të ndë, tash thu, kisha mujtë edhe mësë me bo. Edhe kish bo edhe mësë me këngë kja pjesë e repertuarit ta. Për cilën këngë kisha thonë që, okej. Okay. Se kësha boa? Ose Akinda, po. Që tash ma se tash Aki fuskam.
A përshëja puna vetit. Alloj, s'po di, se di, se cilën kong temën e kom një pasqyrim në i momentit, në i jetës temët, në i lifestyle-it. Sështë që në i kong që e kumë bo, kisha thonë se kisha bo. Okej. Okay. Besëm. Po të besaj. Shumë? Masë e ki ditinjen, po të besaj shumë. Okej. Okay. Veç nëse më premtën më ardhën e herë tjetër, ma ndihë diskutojmë atë besaj. Okej. Okay. Cëri ka qenë bashkëpunimi që konsideron si trampolinën në karierën tënde? Trampolin. Wow. Gjatë në gjitjes tem të karierës, sështë që kom pas bashkëpunime shumë që muna mi cilësu si trampolin, po njona pi realizimëv të kornizës të ndrës tem, ka qenë bashkëpunimi me Unikatilin, që jom krenar që jom njoni pi atyne që e kam një kong me Unikatilin. Shoutout Unikatili, nëse në herë e shenë e kun. Po. Po ta lo pak në disa minuta në vjem lidhna prap me Unikatilin. Okay. Të loj ma interesant pak, okay. Kanga për vajzën, bëse që është ma e dashtëna për ty. Yeah. A ka qenë vështir në disa vargje me shkru gjitha dashni që e ki për ta, edhe a mendon që një ditë ko me qenë shumë krenare për këtë kangë, vajza? Kanga për vajzën u konë vështir me përshkru ma sporja dashnin e prindit, që sidomos një prindiri që e ka për vajzën ose për djalin, sa është shumë e vështir me përshkru. Pa tjetër. Se njerës që s'knojnë e përshkrujnë me fjallë që e dënë shumë, e jetëm për ta, jeta jem, e oksigeni jem. Po ndërkohë që na e kena dhunti me shkrujt edhe me knu, është ko që problem me qitat atë dashnin që e kom për vojzën. U konë shumë e fështirë për me shkrujt, për me bo se ka emocione, e di sigur që kena kojt komplet në studio kër e kena bo. Edhe publika, e kena bote Elgit Dora, Sharoto Elgiti, se u konë prezenti që asoj kongës, edhe ka, u ka ndodhë konë në komplet spontan. Po është njona pi kongëve që e kumë bo me zemër edhe... Kome mbetë gjithë jetën, i kujtëm shumë i bukur. Po besoj këtë vit kome bo edhe një kongë për to. Okej. Okay. Që e kom plan, se ajo kongë nuk është që u kryqë aty, edhe në ka... Vazhdimësi. Je, yeah, ka. Tash, unë djeleve... Sa me të prezentu pak tash unë e qa bëj. E kom një emision me të dashurin tem. Okej. Po thamë unë e po du me të thirë ty në emision. Okej, okay. Kishe për më thirë dorësu. Hopo. Ku breg. Që mandej po mëna që unë e po ju shti. Kishe për më thirë dorësu. Mandej po mëna që unë po ju thamë. Jo, unë e po... është emision i qifteve. Okej. A ki me kon me artit dileve nëse unë e ty të thiri në emision? Do me thonë duna me gjithë një qifton e me ardhë. Ta është ja gjenë është ta dhe ki. A. O mësë më përzinin që shemë. Ej, se di, vetë muj me ardhë, po me posë me dikon që muj me ardhë, për momentin së kam. A një amë premtën që kur ki me posë, ki me ardhë? Së premtoj që kur do që e gjithë dikon që e kam bonat shift, muna me ardhë. Yes! Okej, e di që babën e keni shumë shak. Për çka i tutë është halua? Babës. Nëse bëjna i gabim, që më ka thonë prej si kur jem ka një vogël mëse bën edhe se kumë bo, e nëse më silët në i qyrë situata, muna me rëshit me bo, tutna. Amin, tutna, kur thonë tutna, më vjen marë. Normal. Se mu tutë ashtë i në rritë dhe na. Po. Po që ashtu e kom raportin me ta që më vjen marë alopi ti. Krejtëve, vësej. Valojnë ketëve, sa di jo, po mirë është ati që i vjen marë pi bo, vëse nonës. Reper ma i mirë, Getinjo apo Unikatili? Reper ma i mirë, Getinjo apo Unikatili? Po. Reper ma i mirë, Unikatili. Fajmë ditët. Sko gjo. Tash, jam tu i dëgju disa fjallë. Për Big Brother. A ki me kon pjesa jo? Për? Big Brother. Une? Ti. Jo. Jo. Jo s'ko shumë. Pse? Pa se di s'kam nerva me nejt nësirë. Me shumë respektin që i kom shok ata që e bojne, ata ketë komplet, po... Po qka t'kesh bo ty, mës mi pa që ato nerva, pse? Jo, edhe në qysh, unë jam artist edhe sështë që e kësha ndo pjesën tem private me 24 orë në kamera.
Se unë jam artist e kom punë këtë sen. A, se shkom dhe pja... Pjesë e mirë, për shambull, mi analizu, nështëta kishë ndalë qaj eksperiencë në disa vargje në ikonë. Edhe mës me tinglu shumë edhe egoist edhe naiv, po më bitë që tha s'kisha shku. Jo më bre me ndimijat, që ako Olivia? Edhe po mës tingloj asë shumë jas. Ja, jas tinglan. Se kisha shku me knu në ikonë, mui me shku, po me nejtë 24 orë aty, sa që... Po dhe si kljatë pak. Duna me folë gjithë shkati. Aso ne, së në pyte po ajë që s'ka të... Okej. Tash, është ma e mirë Dafina apo Tajna si këngëtare? Se me Tajnën ki bashkëpunu, tash edhe me Dafinën pe një postit në Instagramën e kom kuptu që diçka është ka vjen. Edhin qysh, është Dafina është këngëtare super e mirë, e Tajna është repere super e mirë, kështu që s'vedi, dyja ti kom kolege, shoqe shumë mira. Këta është një unë ndush me zi. Po Tajna është super repere, e Dafina është super këngëtare, kështu që dyja ti kisha thonë. Po jo dyja, tash. Okej, hajde që. Po duhet në bashkëpunimin e ardhshëm, po të vjen një super kong, diçka shumë e madhe. Edhe a kishe vazhdu me Tajnën, a me Dafinën? E kisha bo vetë. Po jo, duhesh me dikon. S'po di bashkë a zotin. Besom që s'po mbjen kesh me thoni emër, po edhe Tajna është super repere, e Dafina është super këngëtare. Ani hajde, a me Lvana gjatën e Dafinën? Qa koka kjo mëre? Dafinën. Dafinën? Yeah. Hajde, ma se e ki diti një s'patëm pëse, që është tak pe lojnë atë që do? Ta kësha argumentu nësë do në me di pëse. Pse, po du me di pëse. Pse për zgjedi Dafinën? Hajde. Dafinën e kësha zgjedhë shkaku që i ka mbjetu kohës, sfidave, edhe është një power girl që besoj që ja ku adhoni inspirim femnave që you can do it. Absolut. Edhe unë e mendoj që. Edhe për Elvona është super artiste, edhe më starojnë është diva, është gjithçka. Ketët. Po në këtë aspekt e kësha zgjedhë Dafinën. Okej. A me ndonë edhe ti si vlavit që to ka është e rafshtë? Jo. Pse? Jo, alojnë toka, se ti qëfar unë jom shumë i dop në kësi sene me. Edhe unë. Të hajtë mora iniciativën me boni. Po jo, s'menoj. S'menon, okej. Hajde, tash jam të pytja e fundit. A qka, shpejt budoni me krya? Jo, se kemi tash surpriza tjera, na. Jo, më zga boni. A je sigur që zonë në kompjuter e zë? Më s'ka bëni me kry njerë. Okej. Cila këngëtare mendon që ka arrit aty ku është veç shkaku i fizikut e jo talentit? Oh. Emër, mbi emër. Po, datën e lindjes, po, numërin e komës, këtë po t'i dhone. Jo, numërin e komës, e ma dhe lindë pyetja ku pja dhe numërin e komës. Hej. Nuk besoj që kapi tyne, që veç me fizik janë ku janë, se ato që janë veç me fizik s'janë ku janë, po zbesoj që është dikush në top edhe është pjesë e top 5 artiste ose artista që nuk kanë talent ose nuk kanë diqa. Se pa pos talent zbesoj që kish mujt me qeni preferume se preferume pej poplet ose njëzë. Okej, hajtë po ka femna me trup shumë bukur, që jam pjesë të stradës. Po, e vërtet. Po fitnesset, kërkoshet, spja. Po ka dhe pja të në që kanë trupin shumë të mirë dhe janë super, super, super sexy, po jo për muzikë. E po qa jote, qa jo është ka? Ja, yeah. Po zbesoj që ka, s'pëm kujtohet një emërën. Hajtë dhe pëlloj në atë që s'ka. S'pëm kujtohet, se e kësha thonë, po për një me s'pëm kujtohet. Okej, okay, a me të besu? Shumë. Ugri, për ndryshe, ditë lindje 28 vjetë. Yeah. Peshore në horoskop. Libra. A ki kjo atin Libra në aspekt ma shumë njëtës personale atë profesionale? O, oh, valojnë, se di, që atë thëmë, horoskopi është. Yeah! Horoskopi. Ta jëmë dhe të shumë. Urime muziku bopsh 100 vjeç. Faleminderit shumë. Urime muziku bopsh 100 vjeç. Sko. Shpresojm se kemi me të pasë të shumë vite të tjera në skenë. Kënaqësia ishte imja që
I kalova këto minuta me ty. Faleminderit shumë për përgjigjet e sinqerta. Faleminderit shumë edhe juve. Copën e parë merr atë se ç'është është adat. Vesh me gisht as kam e hangër. Jo, valla, dhone di që me gisht as ban, po është edhe një adet tjetër, pa ato as ta man puna s'pe bëj me jo, me mshu në portale ja. Mua dhe me dhonë gazetarja që a i boni muzikot. Po pe presin thikan, deri vjen thikan. Deri vjen thikan, ty kina i pyti rezervë për mu, sigurët. Se di pësa për mdogër që po ki qef. Hajde. Po ki qef me mpyti, qka pas për mpyt. Për gjësit, bona pytje për artistet. Po cili është një artist shqiptar që mendon që u dasht me qenë halon skin, po fatkesisht thjesht vetë s'ka pas fat edhe nuk është, nuk në është edhe nuk e kanë kuptu muzikën e ti, po ti mendon edhe kam gull që ai u dasht me qenë sot këto, po nuk është mo. Ma aktiv. Apo po mendon që e kalon, a qysh? Ai nëse nuk ka dashur me lum, po thjesht publika. A mi po mendon një artist që si ka mbjetu kohës? Po. Shkaku i rrethona, shkaku i... Po. Se muzika gjithmonë po evolon edhe është e caktuar pak a shumë çka po kemi të shaf edhe na mendë dëgju. Në këtë rast do na më kthy prapë te Unikatili. Është Unikatili, është tipo dyshi që thashmë s'ma pruto dhe najtur. Edhe unë mendova. Jan dy artista dhe shumë artista tjerë që ka shumë që jena rrit e muzikë tëne. Edhe sot fatkeqësisht nuk e gëzojnë ato që duhet me gëzu ata. Edhe është thjesht është trend i kohës, po a mi në di që meritojnë shumë a shumë se çka kam pësu është ta. Okej, për fund, cëla është dëshira jote? Hajde, menoj dy një muaj për vete, një për neve. A do në mellë, jam kalzua? Mu po, qka? Qka është dëshira e muzikut për Gramosit? Qasaj i ikët edhe këtë muzikut? I përqaj si pytje, po i ikët. A po thu që se thamë që ato, a? Jo, vështë ta që nuk i qefmi për zi muzikun edhe Gramosin. E përbashkët ajo është sinqeriteti edhe këto që kanë mbet, po dëshira e muzikut për dëshira e tortën. Te bre tortën se çashtu thonë plotësohet. Plotësohet, hajde. Diçka dëshor me ta. Dëshira e muzikut për Gramozin i shkon çaj keni shtimë, sa keni shtina i bllok. Jo është akullore. Dëshira e muzikut për Gramozin. A min kjo është dëshirë që unë e lypi për të tërkojnë, a? Po kjo realizohet i shola vizë do në zoti. Po kisha pas qef që në këtë vit më bo prap. Edhe... E me ardhe dilën e misjan. Hane me pas një mështë. Edhe... I shola do në zoti që e kom andrë kështu tjetës, është kom qef me pas ose binjake, ose bineq. Një dy fmi. Po tash për thëmë këto, tu harru që unë e halos këmë gjithë dikon që du nga mi bo këto. Veq jem të këqyrë. Kështu që i shala dhe në zotit që në këtë vit. Shpesojme dhe nasi këtë sot ira atona kësë i punë. Tu plotë sofshin. Ja, yeah, amin. Më zikë falimderit shumë, ishte kënaqësi shumë e madhe. Vesa, po? Vesa. Qëto, okay. Apo, më së thëj, shë veç e prej. Jusufi. Staro as më vjen. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Shumë atëra na Radio Dugazhini për këtë tortë. Edhe pse e di që nuk është ndajsen wow, po në kësi rast se na si artista i dojna këto detaje shumë. Edhe i vlerësojna shumë. Unë personalisht edhe më staroj po duam i bëj të fola Traklës se dia është këtu. Kola paqone, po them tuaj. Okej. Okay. Sharot të Traklës. Tash na po vazhdojna pjesën mbroa pa gjamit, po hojna amël, okay. Po vazhdon festa, faleminderit edhe një herë shumë. Faleminderit. A ja sot, ja kur me hongër, qysh? Faleminderit shumë. A u kryqja?